Mungesa e hapësirave dedikuar fëmijëve në qytet është një problematikë që është pasuruar vazhdimisht në kronikat informuese të Adrianet. Së fundmi, disa prindër kanë dërguar këtë video ku shprehin shqetësimin e tyre mbi gjendjen e këtij këndi lojërash që ndodhet në Shëtitoren Taulantia. Duhet të ishte një hapësirë zbavitëse për të vegjlit, por është ndruar në një rrezik për jetën e tyre. Sipas prindërve, nuk bëhet fjalë thjesht për dëmtimin e lojërave, por edhe për pasigurinë që kanë, pasi hekuri mbahet vetëm me 2 vite. Kërkesa e tyre i drejtohet autoritetit vendor, sepse ky këndi lojërash është publik. Masa të menjëhershme për sigurinë e jetës së fëmijëve, të cilët edhe në rastin kur gjejnë mundësi për të zbavitur, duhet i kenë prindrit me zemër të ngrirë mbi rrezikun që i kanoset, thjesht duke luajtur.